Mirë se po takohemi të dashurve të emisionit Familja Jonë. Faleminderit shumë që çdo të diel në orën 16 jeni miq besnik të... Familja Jonë këtë dili nis me një ngjarje të rëndësishme shëndetësore dhe edukative. Lifestyle Conference 2025 që do të mbahet me 13 nëntor, mbledh emra të njohur të fushës së shëndetit fizik dhe atij mendor për të përcjellë mesazhin mbi ndryshimin e stilit të jetesës. Është një temë e cila na prek në përditshmëri, synon që të mbjell zakonet e mira që reduktojnë domethënë riskun në secilin aspekt shëndetësor. Nëse nuk mujmë një orë në palestër, mujmë 10 minuta te shtëpia. Janë 3 gjëra magjike, ti themi ashtu. E para është dieta shëndetshme, po na mungon çdo ditë krahasuar me atë si jemi shyrë më parë. Pastaj është aktiviteti fizik, problemet me lok, ankth, stres, akumulohen për shkak të mungesës së aktivitetit fizik. Të tretën që është magjia e magjive, kujdesi për shëndetin mendor. Në pjesën e dytë, do të flasim për qendrën e resurseve shëndetësore në kuadër të organizatës Zëri i Romëve, Ashkalive dhe Egjiptianëve, e cila po kontribuon në përmirësimin e qasjes në kujdesin shëndetësor për komunitetet. Edhe qendra e resurseve për student është një lokacion ku munden të gjithë bashkë me mbledh, me përgatit projekte. Qendra i ka 2 hapësira. Hapësira e parë është ndome në disa kënde, është mini biblioteka, salla e leximit. Hapësira e dytë është një kënd i podcastit, një kënd për kafe. Në rubrikën e kuzhinës, nutricionistja Albolena Shabani Ilazi na tregon për vlerat ushqyese dhe benefitet e gështenjave. Përveç karbohidrateve komplekse, çka i veçon është që përmbajnë edhe B1 edhe B2, që janë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme si për sistemin nervor qendror, si për sistemin trec ose për metabolizmin. Për këto dhe shumë materiale të tjera interesante, takohemi të dieli në orën 16 në Familja Jonë. Familja Jonë mundësohet nga Klinika Gjermane Syrit, Instituti për Shërbime Psikologjike Sociale Visar Sadiku, Spitali i Përgjithshëm Rezonanca 2, Spitali i Varësive Rezonanca 3, Mobileria Mia Home, Salloni Perdeve dhe Tepijave Visari Home, Shkolla Finlandeze.